Shqiptarët e kanë të vështirë të ndahen nga makinat, pavarësisht trafikut dhe çmimeve të karburantit. Mbi 15.000 autovetura të reja janë regjistruar për herë të parë vetëm gjatë 4 muajve të këtij viti. Mbi 11.000 janë importuar, kryesisht nga Italia, Gjermania, Zvicra dhe Belgjika. Vetëm 473 prej tyre janë blerë të reja. Edhe te koncesionarët apo shitësit e licencuar, sipas drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, po ashtu janë blerë më shumë makinat përdorura. Megjithatë, vetëm nga regjistrimet e reja deri në prill, shteti ka rikotuar 3.3 milion euro. Bie në sy se shqiptarët mbeten fanatik të makinave me naftë. Volkswagen, Mercedes-Benz, Audi, Ford, Toyota janë markat që gjenden më së shumti në qarkullim. Problem mbetet fakti se pavarësisht hyrjeve të reja, më shumë se gjysma janë 13-17 vjeçare, 5% akoma më të vjetra. 40% janë prodhuar nga 2010-a e më pas. Sipas të dhënave zyrtare, makinat, kryesisht të vjetra, mbeten arsye kryesore ndotjes së mjedisit në Shqipëri.